normalement, il me prend quand même quand même, mais votez les tétons et les piscons. Qu'est-ce que vous venez comme je dis, je vais faire France. C'est un impié. Au cas où nous n'est pas là, on veut être sévéris. Quoi, je dis qu'on peut être félicité. Je vois l'eau, je t'ai pour ne pas pour vous mettre. Je sais que t'en as fait quelque chose, je te vais me haïdou qui a un nom de l'eau, si tu sais. Je t'ai fait un peu de l'aide par le second bon mieux. Moi, je vais faire mieux à la île. Pas lui, mais me mettre si normalement. Oh, ouah, oui, ouah, ouah, oui, ouah, tu me goya. Oui, on s'y prend et on verra. Spire, t'es goût, t'as quoi, t'es goût. C'est quoi, t'es n'a pas matché à mort, c'est pas. Allez, sur la pomme, l'une, par mystérie, c'est pas bon, pas bon, elle fait pas ça, on est. Wahdati, na wahdi, na ni. Oui, on s'y est pas lui, d'accord, n'a pas pu te faire compte, c'est ça. Tu fais un autre, tu fais un petit test à verre, tu fais un autre. Et on s'y est pas lui, on s'y est pas lui, on s'y. Non, il faut faire un faire un giro, sta per via le asfalte. Scocco su un bel per fora. Ma vamo titanina, dritta a sfierda. Guarda sta cosa, vedrei se fai un po' di sfida. Se chi tira da per lui. Ma va noi scanfai se grida da per te un po', eh. Stanno a po'. Guarda che cosa è bello. Non lo sanno, non lo sanno, non lo sanno, non lo sanno. Ouais, t'as si fait le bannier des noms, non, t'as si. T'as si fait j'aborde les noms. Je me tourne à te, il y a cette place à qui c'est qu'on ne t'est pas. Pisse des plaques. Oh, tu garanges, je ne peux pas se faire marron. Pas prendre ça des ronges, mais parce que toi. Pour se faire jeter tes fours. Ah, t'as dit, t'as dit. Ça va, là, t'as mal. C'est ici, les messieurs, si non, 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 t'es rap. T'as marron, bannier, c'est une copie. Non, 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 Ah, mais nous tu es prêt pour que tu sois prêt. Ah, tu n'es pas prêt dans le premier. Hayde, hayde mene, Allah ile mınfoğun tüse, yorun size bazı tane yönek ne, çatı fogun atone, taksibi yatırın bel şey, evde doğuştan ve dret kapı şkoyna, kehki uzun ve şkoy. Në është të pëngën mi që muzika, se që ke kejtë e ati jetëm ka metën. Që ke për ma shëram pak shpirtin. Jo, mirë, nuk më bëjmë fajtë. Se ti shqiptare, unë shqiptare. E ti, mirë, mund të shosh me këtë syze? O, mirë, mirë, regullë. Të lutëm, në që se për të ergosh këtë syze, se mund të marrësh me këtë gjahë. Oh! Jo, pasha zoti që më shtove. O, njës da i kanë dhjetë në kërgjën vetë. Të handreqe. Përdim kërë është dita, kërë është nata. Marun të përnu. O, thorba me këtë par taksit të handreqe të ha. Falë njërës në këshilën tonë. A je mirë, a të se më regëm, të ke zverë diqka.
جاي ما يفوت. ها فاتا كاتيغوريا Sa shtete ti kom kalu, te jo marrë që ti më vendos, për shtirë të jam e ten. Që po du më ta kalu një fare me thele, që na pa të duhet në shkojnë ku na njekëse për ushtri. I na kon një tre vjetë e u pregatetëm me dojnë me ikë. Atere e veqë bëjke lakë qysh me ikë pe i veni. Ku për shkojnë atek për na qojna. E më të kalu më remi. Ha, që mi dhe shpak, sa e të kalen qëta, beshe që të fa tjesë e qëta, atel. Ma që mollën e atel unionit kësur, beshe sa e të kalen kaj. Po ma si ti kjeshtë të tonë, ti që ishe dhe, ma je ke më shdi si me të. Te lu të mamu të henë është këtë cigare nga tritare. Sa po të ngonë, i do në me herë e gjuj. Rap, që ka dhe shë ma herë dhe mitë, për shka e në këtë, për shka e në shë të tonë. Në si e për njënë tjetën, për kënë këna me kona. A zdi atë kujtuat të ju për të ishëm të nakë, të në e protesta, a zdi a i momentë se ju e di qipni, sa ne. Për të ishëm tonë, grumbull, Në kënë të fanë djenë është, ta më nështë të njëshë vetë të patriatë, të buashtë të se, zi që është më kalduet, ata veshën me tenë, ka me asifarë ujshë në vetë, drejtë e lirë, dhe ku na gjushin edhe asifarë së zavotë, për qëka nuk gjushin se, për na i në kënë një mashëm të farë kipsh, e që shëm të hundë, ashtë të se, s'kur jërë që këshë, na i kapshëm edhe ata farë nga zëftë, A si së zavat, po, se harrova. Dizem të kujtuat një farosti, si protesta përdeqme. Atër e përshën qdo dit, më kujtuat bova emra me tlija, atër isha në shkullët mesme, one me shuk, dhe shumë në këshumë për juve, na dhe shumë protesta. Edhe këne shumë në atë si kong me shakia që shte. Pa, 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 E boba emra me tlija më kish pas po, joj me të shtote të qizat e rinë, i shkëm pas po shumë nërvate. Se kur për ndzejnë arë muhabet, besë të zdojt i sytë dritë për mbojnë. Që thoi njeri me menëshe, e qka kesh të kaldue, e kur më kish pas po, boba em, ra me tlija të farëk, ta e konsët protesta, pritin njësën militin të dira. Se kore të zdojt i kanë më nabon. E prej që asoj ku e moja njësën mosat e dhënçme, im shëllën shkolla, I mshele fabrikat, i qete njerëzni pej pune, vashnije mave, fukaralak, skomje, të në atë dhejës datë mi shqiptojnë. Bile më kujtojt u koni farë i drizi në atë mahalën tërë, u kona ju mërke me marka, me nafte, me qka smës. I pari du në ngjyrde, ta një ka daldole në ngrehe tonëve atje, u met mahala shkrëma, këtë ridole, bile nona jem, Kojke, kur sytë që të eshe. E si dole atje sirë të punë e parë, e firrat e shpija e më lajmëru nana. E janë njësi me njëherë me kojta e vëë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 ë
It's so cool then. Yeah, need some more rain then, yes. That's right. That's right, the power of us to be called the boy fast fucking son. But then it's from a bomb and all the cool move, let's super matter get bugged then. Yeah, need it. Make call it so the right to hit. But then I should toss it some con ye. But I get to the fact that the idea only has to have a power of my own, eh? Perché ci sono tre o quattro donne di fare agenzioni, sì, e di Simone di far cambi, eh? E allora di far cambi con che team set, se ci sono due con me, e di si passare a tre capelle del resto. Non perché sono calmo, e di si passare ci scritte in garnia, di far codere, di si passare, penso al codere della chieta della Germania. A pomerle sa ponga cnina, e di si passare donne scritte in go, Ciu. Let's fuck it. Kcire mi. Pas tre more. Te nek to stane s boj bak. E ci shkesh të t'ka dhumit. Të qërdova edhe me këto problemet e mija. E për unë avlovin këto. Të mami më se kësha pruheq. Unë e je pare. Ajde ma sëmnam. I ri. Po ma shtrej. Gjesë kishmaj dhe pak. Po dikur ja njësi edhe. Më mdje probleme. Në natë ishë ndonjë nja 5 veta. Që shtë ishë në këthyni kabin telefonit. Kështë ndonë hajtë thirën të të shpija pak. E shë kishë pasiluat të një pas dhe zoki. E tja kishë njësaj me shodi shka. Ti kishë një pas hi, leshe kishë një pas bo. Besë zotin, edhe korire dhe la sera kishë pa shkru për ta. Foqet por ishë ndonën ata. E veta lojt me të po. Se e thash në rejnë rrët me njëri, kështë i pruna të falë dhe e gjë njëri. Ta valori nga thanë, a fanë kullë albanese, janë njësi me shofën qëtë madhe. E zde ke më nashu edhe kapinën e. Kishë unë e jenë pak maj madhe. Edhe nashitore dhe nashtë, gjokin e nëzirë. E tani atë bam, bume, u përzili e shi matë. Nuk e di kësa përshka pasulli matë. Për mas intereson të mërdë mu për vetë, për flasë. U koni fashu e kitinëve janës ferizojt. U koni kështë djalli mirë për këgja u koni rogja. E të njësër me nga e kështë pas ledu gazetë. E kështë pas mirë fratë hatër atina. Një mujtë ditë nuk i kështë këm pas fëllën atyre. Fartë ishë këm pas e mu. Gjysh jë mos më më thirë mu. Për mas shumë të ishë nuk pe vlovi te. Se me të një krevet kështë të lejtë bashkë. E të me sërmën të mërëdhen politia. Se ishë ku e ke lënë këtë vlovin. Dhe është vlovi këna bre. E dhe po mire dhe shatë që është vlovi e. E të janë nësën të më ka dheshën dhile për perë. E më më ka lëtu qëka ka bojnë teke. E ju thash nëse i ka bojnë që të dzeza. Vlovi e që të. Bëna se për mëjtë me që të dy duhet mija se lënë. Së kini Tash që të mjo këthuj në amet kesh juve? Pas shkoj bre. E në qëta në dhejtë shkoj të firën e i drizë. E thëm i drizë me ma voqoren, se kam punën qështë për më vyni danes më ma gjithë. E më tha njerë, pësëm ke lamru ma herët mu. Farëk, ja për ty, ja për kënë. Po e thash më më fali drizë a lahilë se krytë të diku e në kënë. Ta ti shpiri ti vlovë jam më ka bonë, bërë që kur vetën, ma keqe, ma shtire, ma nga zetë që më konë. Se po bajojnë në ramezia, kërës nga ka edu kukës të njëve. Ah, te kësha që se peshë kuj, si për dhramë, si se kësha gamë. E në mëne që i drizim më morë me të mirë, ka dole për farëk se bëhët mirë e bëjnë një zirë, e vjenë që atë e aqoj një trabane se mas një kërë pashitët kje pune, regulohen sene. Ka dole, më së gërë, hajti se e bëjmë një zirë e të qysh. E në thamë zetë, thash, hajti drëse u vokje pun, se më shlirove pasha zotin, në ta të një pikirë të gjellet e të i drizi atje. Besa mëtë, më shkiru shpirëti, i drizi u konë në kësikera shënetën. Ma, sharki ma, shku s'ka pasë. Ta pishti tha një herë për drëfa se ma sigur të është të farën. Të këqyrëm që shmë rejtë të ditë, o i drizi njëri për vumë, njëri që të kësënët. Ma hajtë tha më së për farën, ma rakë se trijën këta e ju ka bëne, ma shtërën. Vigja. Bane nëj lave la ide. Se të shudhova dhe qëne. Për ndu këtë pas në fojtë vetë me vetë. Va, Vigja. A ke kthejta?
Coucou. Çka e gjetë më re? O, miqë, që më shlej, që se erdhëm të destinacioni. Hej, vallohin, edhe boba e mra me t'lija fleke që të me suqir. Që më re, që më shlej, që për tëm? Në alë të nga i zemrën? Jo më re i fërë ti, allo. O, miqë, që më re, që më së shti hafë të? Hej, o, miqë, që se s'ki qore pe pagu? Sa dush shti hafë? Ku për në? Haj nënën, nënën nga qipësha, ku që me bankë, e më zungë e zezdita me ta. O mi gjë, ka me që më retash, kur nuk më kujtojt me nga thonë me shku. E u farë të zjemi që kur hajrit, kur gjohet që ke pa. O mi gjë, po bajgarët i me mua, që ka ka kepit, qka kërke? Faj, kuku që fa me bomë rënë e tash, do t'me shku me nek të i brizi ka 2-3 mujë atje. Dhe ha tre që te ha, ani kur ti ka dhej nëmë s'ka më tra nuk krejt. Me atë ka me lënë. O pleko, që më zja që nëmë në qëtash? A ha i gore në rënë e paske. Nesër me sa pa ka me shku gazeta, haj kuku për mu. Shqiptari, o miq! O haj kuku për mu bre, taksi rati, o miq! Apo që është a të lesh në dhe dikën? Allah nuk të kërkojshë Në e shkës në zë Vahina, nina, dhula, nina Ashtë në dhërë Vahina, nina, nina Vahina, nina, nina Hajde miq, jepi pak dhe zërë mësë dërëzë Hajde! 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 Hajde një mama pak! Hajde! Miq, rëpak nëjt pasër ti, u përshkete i të i drizi, e nuk vënjohën, as me mërmenja. Pas ka qelë kumë, këtë farë zreqje. Hajde dhe një herë, ka dojnë një se po me të shqyzat. O, zreqje, ka rri këta anës. Hajde, veqë edhe pak. Hajde. Hajde një mën pak bre, që të dalën për para, që e dikysh. Op! Edhe njëherë! Hajde edhe njëherë! O, thajnë, po koshme! Op! Mirë jetë qëtë! Mirë jetë! Opa! Hajde pejtë opak! Mirë jetë! Sërë të mërë jetë qëra! Miq, rruje se ga ba pashka najka. A një nga qa pëtëm? Drejta e bre. Drejta që është rrima mirë, e? Që është? Që e këmita drejta e pa? Mirë. Që pashka pëtëm arsonë? Po së qëtë, që ta mirë? Së dhjo rrën e bre ty, po shumë a i këtë. Që, mere, që është në drejta e bak, mirë, e? Opa, që edhe mojtë mirë që antën. A ki një vënë e fa në ti? Edhe bre miq. Jebë pak qire, ose për qështë, edhe për qëllë i sytë, se për duke shma mirë, që? Ha, të në këna, i e për të mishti. Ani, qështë du është të mirë, pritë. A, mirë, mirë, edhe djetë ma i ri për duke.